Onu menaj kanë herë që nuk e du në nënë temë sa dohët. Menaj që kanë herë hinë gjuna kur më pengan, për është keq me thonë kur kanë herë më shkon pak nerva, full për babën temë të ankohën keq kur është me mu, ma bën kanë herë së po më delë zëtë sa po duhet, së pi bërtet në herë babës tanë më mamajt mu krahin. Unë realisht runa shumë mos mu lidhë fort me babën temë pse du shumë, veqë mos me bonanën mu një keqë. Nuk e thiri babën telefon, nuk e thiri me pi një kafe, nuk i blej një sen, dalim që nonën te me thiri për det, i blej gjithë qka. E ka njëherë dyshoj që tutna që zuti s'ka më ma fol, kur nuk e du nonën te më sa dohet edhe kur më shkanirva. Është një sen që mu më shumë a blej në dërgjigjën, shumë më mbron, shumë më bën mu një keq. Jëm kanë edhe të një hoqë, hoqëa më ka thonë vazhde duje babën ta, nuk është gjuna. Prindi do të më dishtë ke që shke, në kove të fundit edhe i kumë tha nënës, unë e të kuptej që e dënë mutrën te, ma shumë nuk është në pytje gjelëzijat e mutrë, letë vazhden me dishtë, po nuk kam qef nëna e më të në konë më më fol keqë për babën, se mu po më bramë shumë, po më dhemë shumë. E, nuk e di se e kam gjuna që nuk e du nënën te më së do të, onë e menoj që ashtot se për një me nuk e du sa dohet. Edhe pse më nona shumë, mi bli, me dasht, me shetit, mi e pare, më nona mi dal hake shumë një të saj. Po, tek që më full shumë për babën, keq, ma ka bu kështot, ma ka bu ashtot, ka një herë menej që, zëtë më sëmë shtën gjëna, menej që edhe më ranë, menej që dësane i rritë, se shë që aje ta shteko një farë, u rritë ndaj babës, A është edhe bashkë me pse babën? vazhdujnë më kënë bashkë, A bashkë me po, babën? bashkë janë, sot janë mirë, nesër janë keqë. Tamam. Shkoj, e rrugës që aty me babën, këthejt ma bën mu, nirva po më shkanë, për gjithë ma ka bu që shtot. E, nuk po di që me bojë, po më rronë ndërgjigja shumë, që nuk e du në në temë shumë. Kam qef kur që kejtë nona mu kumë veç mirë, ju veç me që se sene. E qartë, muhtër, e qartë, shumë e qartë. Faleminderit, Zotë e shpërbleft. Unë mendoj që është ka thonë qaj hoxha, edhe unë mendoj që ashtu. Ti në anës ta nuk jetu e hinë hak heq. Për ndoshtë a jetu e hinë hak papës. Është drejtë e jotja. Edhe për këta në ty të përgëzaj që nuk i qef me, të mengu nanën edhe i thu mësën falë për babën për babën mësën falë ti veç burë ki që shdo këtë ju me të falë për babën të në keq që shdo këtë për babë ta mu keq mësën falë unë e një edhe sen s'ka të keq me thonë e maj mirë se ti sa e kur një jetën këtë të keq për ty ti fletë keq për ta të ty zotë të ina të ty Allahot të ty Allahot ku hak i burrit për ti me qitë burë në ke bonive me qitë burë për të qëke burë të ke hangar ke pi që edhe 20-30-40 vjetë të qëke burë ke hangar ke pi. Pse i rrëshe? Pse i rrëshe? Daj i pra, pëse daj ishe? Daj i sëd? Pëse ha njëre të ymërin? Daj. Linë njëre në rahat. Daj. Ma mirë me të qona me të majtë me pare, e me malon baba në rahat, pra të bëdë në rahat pra. Te si e knashtë me babë, pa dhe babës më dhe neve rahat, që më të bo ty? Që më të bo? Sa e pëse dënë muë të në tjetër ma shumë, se ty punë e vëgjel është aja. Jo, ba e punë e vëgjel. Vashë punë e vëgjel, sa që javlirë më përmenë aja, le të dënë kanë dënë. Dhe është normale që nana me dashë në në thimja shumë se tjetërin. Sigur se që është normale që fëmija me deshë një në prejnë në shumë se tjetërin. është normale. Po zakonisht, jo gjithherë, zakonisht, fëmijët janë më të lidhur me nanat e tyre.
disa me babat. Zakonisht, përmi 90% fëmijëve janë të lidhur më shumë me nana se me babë. Dhe baballart nuk i pengon kjo. Nuk i pengon. One shumë pak prind baballar ndëgjoj të cilët thonë se po vjen natë pse po doj nanën e vet. Po, nëse fëmia ja kthejnë shpinën babës bashkë me nanën, më thojnë. Thojnë e hoqë, i ka bo për vetë fëmin dhe komplet kajt i kam kondra, ku për mu. Ona, as kam gru, as kam e vlad. Jem vetëm, anë pëse haqë që atë, për haqë si një qenë, Allah ndërë, si një macë. Qashtu në hajpi. Ndërsa kur e respektojnë babën, por e dojnë nana ma shumë, baba nuk ankohet. Me ndo dhe kunder ta, me dash babën, ma shumë se nana, nana ankohet. E te je pejtë rallëve që po thua du babën ma shumë. Se në gjëna si e tu hi, fundja dashuria jote për nana, për babën e punë e zemrës tane. Punë e zemrës tane. Nana, të të folë të kesh për babën, të largëm për vetë vetës dë vetë. Nuk ka nevoj me të folë të kesh për babën. Por të vazhdo, qëshet të silë mirë ndaj nanës, vazhdo Allah të rujtë, amë babës, afrëve dhe me të, dhe blej babës, hene, shta shë bajrami, blej babës, diçka, le tjetë hatër nanës, gjëna se kiti, le tjetë hatër. Fi babë kam, gjithë ty për blej, nam për do edhe këti mi blej, për do me ndërru edhe babën. Ose më së mërë me atë punë, hejtë të letë të qka dënë. Allah hëtë rujtë, ja, Rabi.